Oh, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that said, take a look at what happened. Oh. Përpara atentatit së shtunës ndaj ish presidentit Donald Trump, ka pas raste të shumta të dhunës politike që synonin presidentet amerikan, ish president dhe kandidatët presidencial të partive kryesore. Një vështrim mbi disa nga atentatet dhe përpjekjet për vrasje që kanë ndodhur që nga themelimi i kombit të vitit 1776. Abraham Lincoln ishte presidenti i parë që u vra, i qelluar nga John Wilkes Booth më datën 14 prill 1865, ndërsa i dhe gruaja e tij po ndiqnin një shfaqje të komedisë Kushuriri ynë Amerikan në Teatrin Fort në Washington. Ai u dërgua në një shtëpi përballë teatrit për trajtim mjekësor, pasi u qelluan në pjesën e pasme të kokës. Ai vdiqte nesërmen në mëngjes. Mbështetja e tij për të drejtat e sezakëve është përmendur si një motiv për vrasjen e tij. James Garfield ishte presidenti i dytë që u vra, 6 muaj pasi mori detyrën. Ai po ecte nëpër një stacion treni në Washington më datën 2 korrik të vitit 1881 për të kapur një tren për një New England, por u qellua me breshëri plumbash. Alexander Graham Bell, shpikësi i telefonit u përpoq pas sukses të gjej plumbin në gjoksin e presidentit Garfield, duke përdorur një pajisje që ai kishte projektuar posaçërisht për presidentin. I plagosur për vdekje presidenti Garfield, qëndroi i shtrirë në shtëpinë e bardhë për disa javë, por vdish në shtator pasi u dërgua në brekun e New Jersey-t. William McKinley u qellua pasi mbajti një fjalim në Buffalo të New Yorkut më datën 6 shtator të vitit 1901. Ai po shtrëngonte duart me njerëzit kur një burrë qelloi 2 herë në gjoks nga afërsia. Ndërsa mjekët kishin pritur që presidenti McKinley të shërohej në një periudhë të shkurtër, por më pas u shfaq gangrena rreth plakëve. Franklin Roosevelt, në atë kohë presidenti i zgjedhur, sapo kishte përfunduar një fjalim në Miami nga pjesa e pasme me një makinë të hapur ku u dëgjuan të shtëna me armë zjarri. Harry Truman po qëndronte në Pearl House përballë shtëpisë së bardhë në nëntor të vitit 1950. Kur dy persona të armatosur hynë brenda, presidenti Truman nuk u plagos, por një polici i shtëpisë së bardhë dhe një nga sulmuesit u vran në një shkëmbim zjarri. Dy policë të tjerë të shtëpisë së bardhë u plagosën. John Kennedy u qellua për vdekje nga një vrasës i fshehur i armatosur në një pushkë teksa vizitoi Dallasin në nëntor të vitit 1963 me zonjën e tij të parë. Të shtëna shpërthyen teksa autokolona e presidentit kaloi nëpër Dealey Plaza në qendër të Dallasit. Në përpjekjen e parë, presidenti Ford ishte rrugës për një takim me guvernatorin e Kalifornisë, ku dishepulli Charles Manson çau mes një turme në rrugë, nxori një pistolet gjysmë automatike dhe ja drejtoi presidentit. Arma nuk shkrepi. Ronald Reagan po largohej nga një fjalim në Washington, po ecte drejt autokolonës së tij kur u qellua nga John Hinckley, i cili ishte në turne. Presidenti u shërua nga plagët e pësuara në mars të vitit 1981. 3 persona të tjerë u qelluan, përfshirë sekretarin e tij të shtypit James Brady, i cili ishte pjesëtar i paralizuar si pasojë e plagëve. George W. Bush po merrte pjesë në një tubim në vitin 2005 me presidentin Georgian Saakashvili, kur një granatë dore u hodh drejt tij. Të dy burrat ishin pas një mbrojë antiplum kur granata e mbështjell me leck rreth 30 metra larg tyre. Granata nuk shpërtheu. Robert Kennedy po synonte emërimin e demokratëve kur u vra në një hotel, pa kohë pasi mbajti fjalimin e tij të fitores në zgjedhjet paraprake në Kaliforni të vitit 1968. Kennedy ishte një senator amerikan nga New Yorku dhe vllai i presidentit John Kennedy, i cili u vra 5 vjet më herët. George Wallace po synonte emërimin si kandidat presidencial nga demokratët kur u qellua gjatë një ndalese fushatës në Maryland të vitit 1972, një incident që e la atë të paralizuar nga beli e poshtë. Zoti Wallace, guvernatori i Alabamës, ishte njohur për pikpamjet e tij segregacioniste, nga të cilat më vonë hoqi dorë.